Basketbolistët e Teuta së dursit nisin sot në rukëtimin e fazës së play-offit me ndeshin e parë kundër Partizanit. Kjo është faza përmbyllëse e Superligës e Kampinatit Komptarë të Basketbolit. Ndeshe është villohat sot në orën 17 në Palatin e Sportit Armazanjala. Katër ekipet më të mirat të Superligës, Teuta, Kamza, Tirana dhe Partizani, do të ndeshen me styre për të përcaktuar ekipin kampion. Njëra dyshe është Teuta Partizani, ndërsa dyshja tjetër gjusën finaliste është Tirana Kamza. Ekipet do të zhvillojnë 3 ndeshje nda njëri tjetrit dhe ekipi që fiton të pakten 2 për e tyre kalon në fazën finale. Ndërko, finalja më pas do të zhvillohet në 5 ndeshje dhe titulli kampion i shkon ekipit që fiton të pakten 3 për e tyre. Basketbulliset e te së dursit vijë në këtë ndeshje pas fitore spektakolare nda i Tirana në finalen e Superkupës fitorja e Super Kupës Olli në Durës trofeu në parë që nga viti 1965. Një trofej cili pa dyshim dhe të bëj që emrat e djemve të kësaj skuadre të mbahen me në gjatë. Për më tepër, njësur nga loja që u zhvillua ndaj tiranës, Teuta ka dhënë tashmë sinjale të qarta së është në gjendje të fitoj ndaj kujdo dhe të luftoj edhe për trofej të tjerë. Stafi teknik, vetë futbolistët për edhe drejtuesit e klubit janë të motivuar që suksesi a rritur në Super Cup të mos ndalit aty. Djentët e Urdës kanë zhvilluar stërvitje në radhës para ndeshjes ndaj Partizanit, duke treguar që janë të përgatitur për të dhënë më të mirën. Jemi duke u përgatitur seriozisht për ndeshin gjysmëfinale, por tani jemi të sigurt vetvete. Kemi më mjaft besim se jemi në gjendje të fitojmë ndaj çdo skuadre. Fitoria e Superkupës na ka motivuar edhe më tepër. Ekipi është në gjendje shumë të mirë. E të gjithë shokët e skuadrës duan që të fitojnë më shumë. Duam të fitojmë edhe për sportdashit, pasi mbështetja që na dhanë në, në Superkupë ishte e madhe e duam që kjo gjë të përsëritet. Mbështetja e tyre na shton edhe më motivimin. Po, ne jemi shumë të përgatitur. Ëh, shpresojmë që këtë rezultatin afitojmë me Partizanin të treën ndeshit. Me punën që kemi bërë së bashku si grup, them që do triumfojmë mas fitores su super Kupes, jemi më të motivuar në doshtë? Po, sigurisht jemi më motivuar për të arritur të sukses. Ne jemi shumë të përgatirë për të ndeshe, se të mos pas fitores të super që se në jep një shkak ose një sënim që të arrim të kam finale dhe pse të fitojmë titullën kampion. Kështë që ndeshe nesëm është një sprove jona, që du të, të arritur të, të fituar me të gjokusht, se në mos në fushën të tonë për balë publiko tonë, është një diturim. Dhe shpesoj që gjithë shumë të parëqitin mirë në këtë ndeshje, së të mos më së vini që kemi kërë të ditë për së të arrim që ullimit. Kjo dëshire djemve për më tepër, kjo vullnet i tyre për të ngritur basketbolin dursak në majet më të larta, është pa tjetër edhe një thirje për sëpërdarsit, që ashtu si në finale e Superkupës të mbështesin ekipin e tyre të zemrës. Teuta ka vijuar stërvitjen në ndrejtimin e trajnerit Boba Ninic, kanë treguar se janë të gatshëm për të pritu partizanin, Ata duan që t'i gëzojnë edhe më tepër dashamirësit e basketbolit dursak.